dhe kontaminimi apo përzierja e Deputeti i Partisë Socialiste Besnik Bara, i ftuar në studion e një raport, deklaroi se pas katastrofës që shkaktoi kompania Bankers, fshati Marinz është i pabanueshëm. Bara i tha se kompania duhet të mbajë përgjegjësitë plotë dhe të paguajë çdo dëm që i ka shkaktuar banorëve, duke përfshirë këtu dhe koston e shpërngulljes. Ka patur një shfrytëzim jashtëzakonisht agresiv dhe struktura e tokës kishte, si thua, erupcione në vende shpërthime të ndryshme. Ajo struktur praktikisht është degraduar dhe aty aksidentet mund të ndodhin edhe herë tjetër. Veç kësaj, ajo zonë, unë mendoj që nga pikpamja e kontaminimit është vazhdimisht e ekspozuar. Imaginoni si kur ato gazra për shkak të prishjes së strukturës së tokës të dalin brenda një shtëpie, sepse struktura është e prishur, mund vinë dhe nga dyshemeja, ku banorët janë duke fjetur. Dhe sigurisht ajo do të ishte fatale, do të ishte tragjike. Bankersi duhet marrë përsipër shpërnguljen e këtyre banorëve në mënyrë që ajo të punojë duke respektuar gjithmonë kushtet dhe standardet, por njëkohësisht asnjë qytetar i asaj zone, asnjë banor mos jetë i ekspozuar ndaj një rreziku që është i pranishëm në mënyrë permanente. Dëmet në fshatin Marinës shkaktuar nga shpërthimet e 1 prillit janë të mëdha dhe sipas Bares, por llogaritja e tyre nuk mund të bëhet nga kompania Bankers për shkak të konfliktit të interesit. Unë do të ngulja këmbë që nuk duhet jetë Bankersi që bën vlerësimin dhe thot fjalën e fundit për dëmet, sepse Bankersi ka konflikt interesi dhe është interesuar të minimizojë ato. Në fakt situata aty është dramatike dhe për këtë duhen pa tjetër institucionet e specializuar. Unë do thosha të gjitha ato burime, kapacitete njerëzore të cilat ndoshta janë duke fjetur në Shqipëri, është momenti, është qasti që të zgjohen, të organizohen në këtë sektor kaq të madh për të thënë fjalën e tyre, për të dhënë ekspertizën e tyre, sepse aty kërkohet një investigim shumë dimensional, do thoja. Kompania Bankers deklaroi Bara e ka shfrytzuar zonën afërmbajtëse të Marinzës në mënyrë abuzive për të nxjerrë fitime maksimale, ndërkohë që situatën aktuale ku ndodhen banorët e cilësoi dramatike. Uji në këtë zonë nuk mund të përdoret për shkak të nivelit të lartë të kripës, tha Baraj. Njihet që ujërat nën toksor që janë në kontakt me naftat janë jashtëzakonisht të kripura, quhen ndryshe edhe shëllira nën toksore. Aq të kripura janë, të pasura me natrium, me potasium, me strontium, me magnezium, me kalcium, saqë ato arrin vlera deri në 7-8 herë. Bile në Shtetet Bashkuara të Amerikës ka deri në 10 herë më të kripura se uji i detit. Dhe kontaminimi apo përzierja e ujrave nën toksor me burimet e ujit të pishëm konsiderohet një proces irreversibël, i pakthyeshëm, e kompromenton atë burim ujor dhe ai nuk mund përdoret më. Mund them ndoshta mund të jetë edhe për shekuj, mund mos përdoren më. Deputeti i Partisë Socialiste deklaroi se kontrata me kompaninë Bankers duhet të rishikohet. Më herët edhe kryeministri Edi Rama ka deklaruar se do të rishikojë këtë kontratë, ndërkohë që Erjon Braçe është shprehur se prej vitesh kjo kompani që operon në zonën naftëmbajtëse nuk është kontrolluar.